Për të kuptuar gravitetin e situatës në konfliktin e lindjes me Esme, mjaft ju kujtoj se sot Izraeli shpalli non grata sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Kjo sepse ai bëri thirrje për ndërprerjen e konfliktit, për ndërprerjen e bombardimeve, për ndërprerjen e inkursioneve toksore të Izraelit në Liban. Bile ministri i jashtëm izraelit kërcënoi se kushdo mendon një lloj si Guterres nuk do të shkel më kurrë tokën e Izraelit. Toka e Izraelit në fakt njihet si toka e shenjtë. Është e tillë për hebrejt, të cilët mendojnë se aty është tempulli i Davidit, për shpirt krishterët, që kanë aty vend linën dhe varrin e Krishtit. Por e tillë është edhe për muslimanët, që në zemrën e Jeruzalemit kanë Xhamin al-Aqsa ose të tretën të shenjtë pas Mekës dhe Medinës, gjithçka në 1 kilometër katror në qytetin e vjetër. E thën, ndryshe jo të gjithë mendojnë se ajo është vetëm toka e Izraelit. E megjithatë, Izraeli sot ka marr edhe Gazën, edhe Bregun Perëndimor në kontroll, si dhe po pushton edhe jugun e Libanit. Duke ndarë njëkohësisht botën përgjysëm. Perëndimi është për krah Netanyahut, bota arabe dhe muslimane për krah palestinezëve. Vende si Irani apo Rusia dukshëm janë të interesuar për një përshkallëzim konflikti i cili na gjen edhe ne të përfshirë, por në pozita jo dhe aq komode. Rama sot foli pro Izraelit, por asnjë zyrtar tjetër i qeverisë nuk po lejohet të flasë. Shqipëria përzuri ambasadën e Iranit 2 vjet më parë, një akt që njëkohësisht na rradhit në rresht të parë të armiqësisë me Teheranin, të cilët ndër të tjera i strohin prej shumë vitesh edhe opozitën e tij më të ashpër në Manës. Rama nga New Yorku tha se është pro shtetit palestinez, por javën tjetër në Tiranë Erdogan me siguri do ta pyesë ndoshta ta vër parazgjedhjes, nëse është me Izraelin apo me turqinë mike dhe strategjike. Një konflikt që duket se po na përfshin çdo ditë më shumë. Mirëmbrëma, për këtë do të flasim sonte. Sigla.